Radio Një prezanton Gjuetia e meditimeve nga Ibn Xheuzi. Fatkeqësia e njerëzve me ambicje të lartë. Fatkeqësitë vijnë sipas peshës së burrave. Shumë njerëz do t'i shohësh duke qëndruar të heshtur dhe të kënaqur me pjesën e tyre të fesë dhe të kësaj bote. Të tillët nuk janë zgjedhur për të qenë në majat e gradave të larta të durimit, ose nga që njihet dobësia e tyre për t'u përballur me fatkeqësitë, ai është sjell butë me ta. Por belaja më e madhe ndodh atëherë kur të jepet ambicie e lartë, e cila kënaqet prej teje vetëm atëherë kur e realizon devotshmërinë, kur të kuptosh siç duhet fen dhe kur të plotësosh dijen, por që më pas ajo ambicie shoqërohet me një vete nefs që anon nga gjërat e paqortueshme, mubah, e cila pretendon se kështu ajo mbledh veten, shëron sëmundjen në mënyrë që të pranoj pjesëmarrjen e të metave në marrjen e meritave të larta. Këto dy gjendje janë kontradiktore sepse dynjaja dhe bota tjetër janë të tilla. Ajo që duhet bërë në të tilla situata është kujdesi për detyrimet dhe të mos i jepet vetes shumë hapësirë për veprat e paqortueshme, mubah, karshi të cilave nuk ka asnjë siguri që të mos e bëjë njeriu të shmanget nga detyrimi i devotshmërisë. I sprovuari klith, por më mirë të bëj foshnjën të qaj se fëmijën. Dije se hapja e dyrve të mubahut ndoshta sjell dëm të madh në fe, kështu që forcoi digat para se të lirohet uji, vishë mburojën para se të dalësh në luftë, nuhati përfundimet që do të vjelesh përpara se të lëvizësh dorën. Mbrohu me kujdes duke shmangur gjithçka që ja ke frikën, edhe nëse nuk është e verifikuar. Shfrytëzimi i kohës me dijet më të vlefshme. Nxënësi i dijes e ka për detyrë që pjesa më e madhe e kujdesit të tij të shpenzohet për mësimin përmendesh dhe ripërsëritjen e tij. Sikur të kishte qenë e udhës që gjithkoha të shpenzohej për diçka të tillë, kjo do të kishte qenë më parsore, vetëm se trupi është si kafsha dhe rruga e lodhshme e bën të ndaloj. Përderisa fuqit bien dhe ka nevojë për ripërtëritje, dhe me që shkrimi, leximi dhe krijimi librave është një nevojë domosdoshme, edhe pse mësimi përmendesh është i rëndësishëm, atëherë bëhet e domosdoshme ndarja e kohës për dy gjëra. Mësimi përmendesh kryhet në fillimin dhe fundin e ditës dhe të natës, kurse pjesa tjetër shpërndahet mes shkrimit e mësimit dhe shplodhjes së trupit e kujdesit për të. Nuk duhet që të ketë asnjë mashtrim mes dy ortakëve në këtë mes, sepse kur ndonjëri prej tyre merr më shumë se pjesa që i takon, mashtrimi do të ndikojë dhe gjurmët e tij do të duken. Vetja afrohet më pranë shkrimit, mësimit dhe krijimit në vend të përsëritjes, sepse kjo është më e pëlqyeshme dhe më e lehtë për të. Kalorësi le të bëj kujdes me lënien pas dorët dhe ves, dhe nuk i lejohet që ta ngarkoj atë më shumë se sa mban. Me drejtësi dhe sinqeritet arrihet çdo qëllim, e kush del jashtë rrugës i zgjatet udhtimi, dhe kush mban shumë kunguj në një sqetull rrezikon të humbas qëllimin për të cilin është lodhur, sepse njeriu ja ka nevojën më tepër mashtrimit, nga që neglizhenca i qëndron më afër se serioziteti. Mëtej, ajo që është e domosdoshme në kërkimin e dijes është kërkimi i dijes më të rëndësishme, sepse ndoshta nxënësi i hadithit, për shembull, ka mësuar 20 rrugë transmetimi për hadithin: kush niset për në xhuma dhe merr gusl, ndërkohë që ai është i vërtetuar me një rrugë të vetme, e kjo ja merr kohën që të mësoj etikën e marrjes së guslit. Por jeta është më e shkurtër dhe më e vlefshme se sa të shkojë kot, qoftë edhe një frymëmarrje. Mendja mjafton si udhërfyes drejt të saktës. Allahut i përket mbështetja. Qëllimi i sakt është themeli i pranimit. Nëse dietari e ka qëllimin e tij të sakt, kjo do ta lirojë nga mundimi i shtirjes, sepse shumë dietar ndihen në siklet prej fjalës "nuk e di", kështu që e ruajn autoritetin e tyre tek njerëzit me fetvat në mënyrë që askush mos thot, ata nuk dinë përgjigjen, edhe nëse nuk janë të sigurt për atë që thonë. Ky është kulmi i poshtrimit. Nga Malik bin Enesi përcillet se një burrë pyeti për një çështje dhe ai u përgjigj: "Nuk e di."
Burri i tha, kam marrë rrugën e disa vendeve për të ardhur tek ty. Maliku i tha, ktheu në vendin tënd dhe thuaj i njerëzve se kam pyetur Malikun dhe më tha, nuk e di. Shikoje fenë këtij njeriu dhe mendjen e tij se si u lirua nga shtirja dhe shpëtoi tek Allahu i lartësuar. Pastaj mund të themi që qëllimi i tyre është reputacioni, kështu që edhe zemrat e tyre janë duart e tjerëve. Pasha Allahun, kam parë njerëz që shpeshtojnë faljen, agjërimin dhe heshtjen, tregojnë të devotshëm në veten dhe veshjen e tyre, por që zemrat arratisen prej tyre dhe pesha e tyre tek njerëzit nuk është ajo që duket. A nuk të kanë zënë sytë njerëz që veshin petka luksoze, që nuk falin shumë në file, dhe as nuk kanë pamje devotshmërie, por që zemrat e njerëzve treten nga dashuria për ata? Jam menduar thellë rreth shkakut dhe gjeta mirësinë e brendshme, ashtu siç transmetohet nga Enes bin Maliku, Allahu qoftë i kënaqur me të, se ai nuk falej dhe as nuk agjëronte shumë, por ishte një njeri i mirë nga brenda. Ati që është i mirë brenda i përhapet aroma e mirësisë të tij dhe zemrat i vijen pas parfumit të tij. Pasha Allahun, bani kujdes me të fshehtat, sepse e jashtëmja e mirë nuk rron dot bashkë me të brendshmen e keqe. Shkaqet e vonimit të përgjigjes. Njëherë u zura ngushtë dhe shtova lutjet duke kërkuar zgjidhje dhe qetësi. Përgjigje u vonua dhe vetja po më shqetësoi dhe më rakosej, kështu që i bërtita: "Ç'të gjeti? Tregou më e duruar, a je robresh apo një pronar e lirë? Ti bën plane apo të tjerët bëjnë plane për ty? A nuk e di se dynjaja është vendi i sprovës dhe i provimit? Nëse kërkon nevojat e tua dhe nuk bën durim ndaj asaj që të prish qëllimet, atëherë ku qëndron sprova? A nuk na qenë ka sprovë gjithë tjetër veç shmangja dhe e kundërta e qëllimeve? Kape kuptimin e detyrimit, sepse e ke marrë për të lehtë të vështirën dhe për të butë të fortën." Kur i bluajti mirë këto që i thash, u qetësua për një farë kohë. I thash, kam edhe një përgjigje të dytë që është se ti mbron punën me të drejtën e kryerjes së nevojave të tua dhe nuk i mbron vetes punën me detyrat që janë ngarkuar, e kjo është vetë ignoranca. Në të vërtet, duhet e kundërta, sepse ti je robresh dhe i robëruar i menshur i kërkon vetes që ti kryej të Zotit atë që i takon dhe e di se nuk duhet njoftuar zotria për gjërat që ai i pëlqen. Pas kësaj, ajo, vetja, u qetësua më shumë se herën e parë. I thash, kam një përgjigje të tretë që është ti e ke vonuar përgjigjen. Ti e zure rrugën me gjunahe, e si kur rruga ti ishte e hapur, ajo do të vinte më shpejt. Dukesh si kur nuk e di se shkaku i qetësisë është devotshmëria. A nuk e ke dëgjuar fjalën e Allahut të lartësuar kur thotë: "E kush i frikësohet Allahut, ai do t'i gjejë atij një rrugdalje dhe do t'a furnizojë." Dhe ai atij ja lehtëson punën. A nuk e ke kuptuar se e kundërta shkon me të kundërtën? Ah, kjo digë hutimesh që është bërë më e fortë se çdo digë për t'u përballur me ujrat e qëllimit. I ndalon ato për të mbritur në parcelën e ëndrave. Kështu vetja e kuptoi se kjo është e vërteta dhe u qetësua. I thash sërish: "Kam një përgjigje të katërt që është fakti se ajo që ti kërkon të pakson shpërblimin, të ul gradën. Kur diçka të privohet, nuk është kjo rruga për të arritur, sepse po të kërkoje diçka që është në dobi të botës tjetër, do të kishte qenë më parsorë. Më parë duhet kuptosh atë që të shpjegova." Më tha, u qetësova në kopshtet e asaj që shpjegove dhe kuptova kur u ngazëllova. Fisnikëria e pasurisë dietarëve. Ishim të pranishëm në disa gostitë të pasurve dhe më zonë sytë se dietarët për ta ishin njerëzit më të parëndësishëm. Dietarët tregohen modest me ta, u përulen nga lakmia për atë që ata kanë
ndërsa ata as ju a hedhin syt, sepse e din që ja kanë nevojë. A nuk mendonë se kjo është një emet e të dy palëve? Përsa i përket vrapuesve pas dynjas, emeta e tyre është se ata duhet të vlerësojnë dijen, por pa diturie e tyre për rëndësinë e saj, i bëri që ajo të shkonte dhe parapulqyen mbledhjen e pasurisë. Kështu që nuk duhet kërkohet për i tyre të vlerësojnë diçka që nuk e njohin dhe as nuk ja din vlerën. Por kritikat, ja kthej dietarve dhe them se duhet që ju të ruani veten që keni fisni kruar me dije në vënd që të poshtroheni nga të pavlerët. Nëse nuk ja keni nevojën, shpërfilja do tjetë për ta dhe të kërkoni nga ta, është haram. Nëse keni aq sa ju mjafton, atëre përse nuk parapëlqeni që të pastroheni nga shpërfilja, duke ruajtur veten nga kjo gërmadh e shterueshme që vjen nga poshtrimi? Vetëm se në lidhje me këtë temë, unë imagjinoj se jam në dieni të faktit për durimin e pakët për të jetuar me aq sa të mjafton dhe heqja dorë nga tepricat, sepse nëse kjo arrihet në një çast caktuar, nuk mund të arrihet përgjithmonë. Pra, më parsore për dietarin është që ai të përpiqet të kërkojë pasurinë, ta teprojë duke fituar dhe nëse kjo është në llogari të kohës për të kërkuar dije, sepse kështu ai ruan me pasurinë nderin e vet. Sejid ibn Musejibi bënte tregti me vaj dhe la trashëgim një pasuri të madhe, kurse Sufjan Theuriu trashëgoi gjithashtu pasuri dhe tha: "Sikur të mos kishe qenë ti, do të më përdornin si shami." Në këtë libër kam përmendur më parë disa tema që kanë lidhje me fisnikërinë e pasurisë. Se kush prej sahabëve dhe dietarëve e mblidhte atë dhe sekretin e të vepruarit të tyre në këtë mënyrë. Gjithashtu kam përmendur edhe nxitjen time për nxënësit e dijes për ta bërë një gjë të tillë, duke sqaruar se njeriu nuk reziston shumë në mbrojtjet vetvetes dhe nuk duron dot gjatë në thjeshtësi. Sa e sa njerëz kemi parë që kanë patur dëshirën e zjartë për botën tjetër, duke shpenzuar gjithçka kishin në dorë dhe më pas janë dobësuar dhe janë kthyer sërish të fitojnë në mënyrën më të shëmtuar. Është parsore që të kursehet pasuria dhe të mos kihet nevojë nga njerëzia. Kështu nxirret lakmia nga shpirti dhe përhapja e dijes pastrohet nga mbeturinat e tundimit. Ai që i hedh një sy historive të prithrinjve do të shohë se gjendje e tyre është e tillë, por rrugën e rehatis nga fitimi e ndjek ai që nuk e ka për gjë të shes fen dhe fytyrën, të kërkoj qetësin dhe haron se në të vërtet a i vuon. Këte kanë bërë një grup sufish ignorant, duke nxjerr nga duart e tyre gjithçka kishin me pretendimin e mbështetjes tek Allahu. Pa e ditur se fitimi nuk bie ndesh me mbështetjen, por kërkuan rrugën e rehatis dhe e quetën lypjen tek njerëzit fitim. Kjo rrugë përbëhet nga dy gjëra: një, sedra e pakët për nderin, dhe dy, dija e pakët